Të njësim me pjesmarjen të uaj në qadrën opozitës. Ju ishit atje, folët për qfarë, dhe të temi është komentuar dhe disi kjo pjesmarje ju atje. Cili ishte qëllimi dhe qfarë është diskutua konkretisht? Dhe a jeni ju vërtet në bështetës të kauzave të partisë demokratika? Atere, ishte një ftes e bërë nga partia demokratike, ishte një ftes e cilë jau ka bërë dhe kolegve tjerë dhe tjerëve, unë pata kurajën që të shkoj, të diskutoj, të flasim, të bisadojmë, jemi shqiptarë, jemi, jemi pjesë të e një të tëre. Ka pasur kolegë që kanë bërë spektakl me qadrën, ka pasur kolegë që njëherë kanë thënë dovemi, njëherë kanë thënë svemi, për unë ishë pra aparaturë që konkludova, më bënë ftesën dhe vajta. E, vajta si gazetar, e, si qytetar i lirë, dhe ishë një bisedë që unë bëra me ta, ku pa ndryshim mbështes kauzat të tyre, ato kauzat të cilat ja vlenë dhe janë edhe në opcionin tim, në opinionin tim që ja vlenë, si që janë beteja për zjedhjet të lira, por ishe më tepër një mbështetje e imja për kauzën e opozitës në të rësi, si parim. Duhet të mësuemi të dygjojmë opozitën. Mm -hmm. Po ta i shesh, po ta i vënd, 7 vjetë për para kanë qënë këta që janë në pushtet. Dikur Berisha tali me ta ja u bënd të me dorë, sot Rama tali me ta ja u bënd me dorë. Problemi është mos tali me opozitën. Mm -hmm. Duam, zduam, është përfajsu 600.000 shqiptarve. Kur të ndrojmë këta 600.000 shqiptar me 600.000 kinezë, mund të fillojnë të diskutojnë me kinezët, po për momentin duhet diskutuar me këto opozitë që kemi. E, ju thash gjitha të shmendoj, që kam thënë gjatë gjithë karierës time dhe si publicist, karierës modeste, mm -hmm. e, që në qëpëse duhet të ecim për para, duhet të harojnë të kaluarën, duhet të harojnë leadershipin e të kaluarës, duhet të harojnë e, gjitha ta që i pengojnë që të ecim për para. Dhe, leadership-is kaluarës? Leadership-is kaluarës, dihet, është gjithë që që shkojë berisha me, me ministrat e tia. Mm -hmm. Duhet i, të i harojnë të, duhet të ngrënë një leadership të ri. E, kjo � Kjo është rruga që ata duhet të ndjekin. Ja më thash, asë më godit i njerimi dëgjuan gjuhan që të gjitha, kuptohet që në qofë dikush priste që unë të ishaja si ajo gruaja nga vlora, që doli edhe isha u, unë nuk jam aji nivel, unë kam shko, shkova në një format tjetër, isha i ftuar dhe i iftuar i miku respekton, respekton të rezim. Da shkonit paftes? Jo, nuk isha përse shkoja paftes. Unë nuk shkoj në asin vënd ku jam i paftuar. E, e njësët fjalin të duke thëmë pata kurajën të shkoj? Qëfar dhe thotë kjo? Jo, dukë... A quen të gjitha ta që shkojnë të këqadra militant në mënyrë kolektive? Një jo, nuk, përfshyrie... nuk besoj. Kanë qënë edhe kolegë të tjerë më përpara. Kanë qënë kolegë të cilët kanë shkuar në formatet të ndryshme. Për shumë, Zoti Shkullaku ka shkuar në formatet dhe i ka thënë juve duhet ta vazhdoni deri në fund këtë, këtë protest. Ka qënë Zoti Lela, i cili ka më shtetur, ka, ka qënë Zonja Meqa, i cili së një që e kam pështetu. Uh, unë shkova në një pozicion tjetër, nuk shkova në pozicionin, bile unë shkova me, me prerjen time, si prerje majtë që jam, dhe ju thash unë jam i majtë. Kjo bëri dhe, kjo shka këtoj komentet, më... po, pra, në fakt. Po pra, po, tani, sa ti bëjmë unë që kjo popull nuk është mësuar me, me bashkë bisadimin. Unë mm -hmm. ka për vete vinë nga një kultur tjetër, dhe shkova e dhe thashë, jam i majtë, nuk bashkohem të juve, në qasin ndaj pronës, daj varfëris, uh, daj luftës, daj të shkuarës, janë shumë pika që unë sh se me Po ama, ka pika që përpunë. Dhe kjo është opozitë me cilë neve duhet të mësojmë. Edhe të nga dëgjoj, edhe ta adëgjojmë. Asë më godit Asi godit, apo them pata kurajën, se ka të tjerë që s'kan pasur kurajën të shkojnë aty. Unë un, nuk kam pse, pse kam një, një problematik nga opozita. Bile unë them të kryojmë këtë loj kulturë, me gjithë se, me që një unë personalisht si, si, si dritan, nuk është se kam në një konstituim shpirëtror që më qasë me opozitën dhe me objektivat e saja. Unë un e kam bedhen më familjar Majtas se sa djatas. Mm -hmm. uh, por, uh, ama uh, jemi pjesë të tërë, sepse duam zduam neve jemi një moment krize. Unë e thashe dhe ty e kam thënë më përpare. Jemi një moment ku po ikim 50 djeqarët, nuk po ikim më 20-30 djeqarët në kërkim të aventurës, së një jetet e re. Po ikim 50 djeqarët. Ata që uh, në vënd që të bënin planet se si do të ambyllin jetën dhe si do pleqerojnë, fillojnë të ashti ju hynë aventurave të reja në për kam krosh... për azilantës e tjera. Gjaj par që thuet për personat të cilët nga majtas mbështesin në qëka djathas apo vice versa, është se kanë interesat në gushta personale. Dhe quhen, në thonjë za, trahtar, zakonisht këshu ndodhë. Ju, kishit interesa personale? Po, me... tani e pare gjithë se kam digjuar që të ndenë nga opozita, po e hamerakus se mos ju marë në një vënd deputeti. Unë, <laughs> Nuk kam pëse shkoj, unë isha kolonel me edhirame, nuk kam pëse shkoj ushtar në qadrën e opozitës. Mm -hmm. Pa e punë, pu, ka që kjo është budallë ku që mund të mendoj një... Do të ishi mangët nga trutë të mendosh këtë. Po të ishte për të ndëritur, rria në, në qadrën edhirames. Unë isha kolonel, mund të besha dhe general, nuk isha pëse shkoja në qadrën e opozitës që të uzia një karike plastike për një orë. Një karike për e, ju japë 20 nga to kar Në dalim nga këta ekstremistët që egzistojnë nga dy akra, dhe unë prandaj i shkova edhe për të vlerësuar një rrymë reformatore bërënda për dësë, për që të reguar që ka gjithmon hapsira bashkunimi, dhe për që të reguar një rrymës së pushtetit të partijet socialiste, e cila të ndonë me gjdo kusht dhe me që mund të mbajë pushtetin më gjatë duke shtypur opozitën, duke, duke e mbajtur në presion, duke e delegjitimuar atë. Dhe bile po shoh që ka rrymë që duan ta nxjerrin nga sistemi fare, po e nga sistemi ato këto janë pasuar shumë të mëdha që do vinë, unë nuk hytë e kjo pjesë. Unë mendoj që pushtetin e mbanë më gjatë, po të dialogosh me kundërshtarin dhe po të dishtë të marrësh nga kundërshtari i detë më të mirë atë tje. Unë nuk hytë e rrëma e ekstremizë. Dhe kjo është U i gjithë. Në se nuk do të penalizojni për këtë pjesë marrë të uajtë nga familja e majtë, nëse nësër pas nësër Dhe që i mua s'kanë me penalizojnë, unë i qovë që jam i majtë, ja, do me thëmë, po flasim për të majtë, unë flasë për të majtën e Bershtenit, mm -hmm. nuk flasë për të majtën e Marksit, të, më falë të Marksit, të, të, të Leninit ose të Stalinit, të më mirë se këtu aplikua Stalinizmi. Unë nuk flasë për këtë e aplikua, në i qofë që i qajnë sytë, le të shkojnë e ta e kanë të varezat e shushtofinës, ta, ta kërkojnë prapë të rinjallet dhe ta këthejnë prapë. Unë jam për një të Kjo është e majta më, më mëndje hapur, në, në sensin tim, A, A më prija shumë, unë nuk jam aktualisht pjesë e asin familje në majtë. Po them që jam i majtë, po unë nuk jam asë pjesë e pësës dhe asë pjesë e elësëjisë, që janë dy, dy familjet e mdhaja par ekselensës në majtë. Fakti që keni qënë, le themi, mund të ketë le të marim ka shgënjër, kërë po, një së nëma pjesë në e juaj? Po, bejtë dhe të majtës e këngët me isot dhe të majtës që ju uh -huh. shajnë të rathartë asë as min Dhe të marim pak më gjërësish, sa e vështirë është, dhe kjo është vërtet serioze në ambientin ton, në, në vëndin ton, që një gazetar të shpre hapur një bindje, një kaos të mbështes, qoftë kjo edhe pse mbështetur nga një forcë politike, për të shënë letemi për të shpreur lirë shumë mendimin e ti dhe opinionin e ti. Sa e vështirë është, është? është një ambient pa diskutim uh, ingurt, në uh, më thënë, ju thua që duhet të bisadojmë me, me këtë opozit dhe uh, fillojnë e të përmëndin uh, vjedhjet, gërdecin, berishën, vrasjet uh, në bulebard, në një tjetër. Pa e punës unë aty kur shkova ishte Lulzim Basha i cili ishte kryetaj legjitimi opozitës dhe ti do bisadosh me interlokutorin. Kur bëhen uh, bisadimet, uh, kur uh, shikojnë që të, të zbuten gjakrat, uh, bisedime të bëndhe me ata që kanë quar në milionat vrarë në, në kampet e luftës. E, a i që të pretë aty, ishte i zoti i shtëpisë, Luzin Basha, i cili të jep fjallën dhe ti fletë dhe pasaj ti diskuton me pjestarët e, e qadrës. E, që janë që të gjithë demokratë, nuk e, janë shqiptarë, në dijen intime me distyre, nuk ishte vrasës. Po pritë me skepticizëm nga ata? Dë gjove ndojnë fjallë kunder në kohën kur O, kur thamë bashkë ata bëjnë deputet, të gjithë thamë po njëri tha jo. E <laughs> fritësme. <laughs> <laughs> nuk, nuk se, pasaj bashkë tha që neve nuk mund të ti heqim një aset të majtës, ta sepse ishte një marveshje që neve e kishim bërë të unë. Nuk, nuk, nuk përshkoja për të, përshkoja thjesht për të hapur një, një, një kanal komunikimi njerëzor, Unë përfajsoj aty vetën time, përfajsoj atë drita njëllën me, me atë të shkuar modeste që kam, po si një shqiptari cili përmërësisht se mund të ketë pasur pasoja nga njërzor, nga, nga jo partijet cilë është sot në pushtet, mendon që emira, e mira bëhet duke hedhur pas krave të shkuarën, duke par drita artë mes po pëmbra pa thujen qafën. Pse ka një panik, le themi, për të shprehur pikërisht këtë ide? Janë mbrapa pasojat shumë të rënda? Dua vërtet këtë pjesë ta e zaurojmë për të kaluar pastaj në pyetjet e tjera dhe në aktualitetin. Atëherë, unë mendoj që është një lloj strategjie e caktuar, qoftë pushtetit dhe qoftë segmentet të opozitës për ta mbajtur të ngurtësuar këtë lloj dialogu. Ëh, mm -hmm. uh, pushteti ka problemin e korrupsionit. Për shembull, sot ishte dhënë si si hariq, si hariq madh banka Botrorë 100 milion kredi Këtu të marrësh borgjë, neve po, po fusim në borgjë Kalamajtan, kjo transmitojt nga qeveria si, si, si Haric, por kjo nuk u tha, u, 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 u dha sot uh, inaugurimi pazarit, në të rritë është një gjithë shumë e mirë, një, një, një rekonstruksion një qëndre të degraduar të tiranës, uh, një qëndre për, kë, për shumë tiranës ka nostaljit, po u harua kjo... Uh, uh, Kjo këmbanë që po ju vajim në qafë kalamaj dhe tanë, dhe mendoj që kjo loj tensionimi është, është pjesë e strategjisë të pushtetit për të shmangur vëmëndjen nga problemet kryesore. Dëmë thënë, Edi Rama kur doli, tha e, se qatra këtu është me bukur, ajo qatra atje e kërkon që të eliminoj prokurorët, duke shmangur luftën qërë, dhe nuk tha që se shikot ashti më fani po ju vara edhe një këmbon një 100 milion dolar në qafë, ku për neve shqiptarve nga bje nga, nuk e di, nga 3.000 dolar, nuk e di së nga fana bje që dollajnë. Nuk e di, e pretendonit vërtet të thosht e këtë gjë? Të thot në një politikarën këtë gjë? Dhe më të thot të dy anët e medaljes së dy qëkaj? Përgjeshëmëria e një politikanit, pak të në atë koncept që kamë politikanit, për politikanët, nuk është dalje të inauguroj baraka, një krye minister, mund të ja kishtë lënë e rionve lisë ato në derin e, e projektorve, po të nga të ku do përdojnë këto 100 milion që do marit ashti, sepse janë borgje që të Rama s'ka për t'i paguar, po t'i paguajnë të tjere, t'i paguen fëmijë t'anë. Dukë qënë se jemi tek Rama në një deklaratë të ti në Top Story, a i tha që nga njëshit e djeta është i sigur që koalicioni me Levizion Socialiste për integrim do t'vjoj edhe pas gjedive djetë, ngritit të duja duart lartë. I me ndoni se është kjo klim aktualisht mes dy partivet të koalicionit. Këtë e tha Rama si buri fjales. Sheshtë. Do t'pyosim sa i t'ahirin sa buri fjales është Rama. Nuk e dion kjo. kjo. Si shikoni te... koalicionin në këtë moment? Përfundimisht, Mendoj që asë njëme prej drejtuzve të, të sotëm nuk mund t'ju besohet ajo që thonë. Uh, nuk uh, asë skuqen në asë zverdhen ta mohojnë hojnë basë të nesërmen. men. Shë nuk mendoj që ajo që tha Rama duhet ta marim për të mirë qënë, që vërtet do jetë një koalicion i cili do të rezistoj në kohë dhe i cili është me tërmën në 18 të të qërëshorë, uh, Kjo sëpse Më kam informacion që edhe mund të mos bëhen zjedhën, do me thënë në të të në qërëshorë. Në që këptim keni informacion? Do shtyhen? Oh, ka dhe këte e thonë edhe eksponentës e majtës, jo vetëm të të djathës, rigiditet i opozitës dhe e, qëndrimi murë kundra murit të dyja palve mund të qojë edhe në zjedhjet të, të shtyra ka për që ndoshtë. Zjedhët të shtyra sepse do ketë një marveshe për një qeverit teknike dhe duhet ko për këtë, apo sepse do shkojmë dherë në 8.000 qëshorë pa marveshe dhe pas taj për pasoj do shtu e në zjedhjet? Modalitetet nuk i dim. Mund të jetë njëra nga këtë të, të dyja, mund të kemi një të tretë. O, mendoj që është edhe opcioni shtyra së zjedhë, do më thënë nuk e di për kërë ka pasur atë dhjetë ndër dhjetë, dhjet, zoti Rama që do, do shkonte në koalicion me lësejnë. Uh, një dilem, një pikë pyetje, një, një, një gjithë agjës uh, të cilët tashmë, jemi të qartë që me politikanët shqiptarë nuk ju kje të besë që farë thonë sot për sot. Kemi parë që janë shkarkuar ministra sot për nesër, zoti Manjani, në darkë thaj që unë zdi të jem shkarkuar asë kam se abdorheqë dhe në mëngjes u shkarkua. Zoti ta hiri të një të një të një dhe pas ta ju shkarkuar. Siguria pra. e kërëministrit Rama vjenë Në basë të ndonjë marveshje, dëmë thënë, bestoni se mund të ketë ndonjë marveshje të fshetë mes metës dhe ramës, endet bërë jo publike për koalicionin? Po, marveshje të rama meta kanë qenë gjithmonë të fsheta, nuk kanë qenë ndonjë herë të hapurë për publikun, shkë që, që edhe kjo, kjo marveshje nuk është një marveshje e hapurë për publikun, në është një marveshje e cila... Mm -hmm. um, mund të ndryshoj në modalitete, por mund të ndryshoj edhe në thelb të saj. Pra do kemi një marveshje, meta del koalicion më vete, ose ma e tjedri, që mund të, të kene edhe gjusëm për gjusëm, pra nuk i dim modalitetet, po është pak e A legjitimon kjo ndërko se shkarkimit a irit ka qenë kërkesë e metës? Unë mendoj që Ka qënë, kryesisht ka qënë një kërkesa me dhës. Me kapjen që i kishtë e bërë zotit ahiri sistemit të policis, me kontrolin që kishtë, me autoritetin që kishtë si ministri brëndshëm, dhe duke qënë një politikan mjaft i, i aft, mjaft i zotit në, në fushara elektorale, me siguri që asë një nuk e donte në ministrë rendi, por gjithësësi prapë në i dyshimit që mund të jetë ajo që asë njëherë një shkak kemi kryesor, por asë njëherë nuk është aji shkak që është i vetëmi. Ka pra shumë shkak që të vogla, ndoshta ndërkomtarët e kanë menduar të pa aftë të ndaloj fluksin e drograve drejt përëndimit, e kanë menduar të kapur, ka qënë presjoni i Zotit Meta, ka qënë presjoni qadrës e cila e, nuk mendon që mund të hyrët në të të, gjitha këto kanë bërë masën kritike. Sa do me thënë se janë për ju deklaratet e disa eksponenteve televizijës socialiste për integrim që kërë minister duhet jetë Ilir Meta dhe a i shikoni lësejnë ka ishtë fuqishme sa të dalë triumfuasë në zjedhe e vetme? Mua kjo do më duke i pak uptim nëse LSI-a do hynte në koalicion me pësën, sëpse që një në koalicion me pësën do të detyron të që të merte pjesën më të vogël të votave, të ishte partijet dytë dhe logika të kërkon që në qovë se do dilë të koalicion fitues, tjepe i partijet të parë fituse. Pra, mund të këtë kuptim nëse Zotin Meta del më vete në zgjedhje dhe fiton paketën kontrolusën. Në këtë moment edhe mund t'i imponohet manxorancës të thotë keni votë besimin nëse unë jam kryeministër. Dhe kjo ka ndohu në përbot në Itali, në Austri, në Orbe. Një pytet fundit, vedhëm se një përgjigje të shkurte se në ka përfunduar koha, kryeministri Ramen dërkom brëmë së rishë latë kuptohet që opozita bashpunon me disa vendet cilat duan destabilizimin e vënditon Shqipërisë. Si të Sa herë jemi në ngusht neve, në nga një spi hundu uaj edhe ja ka enverogja me me që, të shenë të shtinë të në të janë. për momentin, duhet të hedi prova kërë nuk mund të akuzoj kërëtari në opozitës si pjestar të shubime të uaj, pa përgjeqë Duhet të në prova. Kur hedhë këtë fjallë, duhet të në djerësh prova të kalosh ka në arrest.